Atë ka vrarë gjashtë. Ja të kemi rikthyer. Faleminderit shumë që vazhdoni të na ndiqni. Ne jemi gati tani për të mirëpritur në studio një eliminim i cili na erdhi të gjithëve pak a shumë si shok. Ai është një nga aktorët dhe një nga artistët më popullor të viteve të fundit, mirë po, rrugtimi i tij në Big Brother zgjati shumë pak në një televotim të shkurtër brenda këtij episodi. Olsi Bylyku la shtëpinë. Mirëpresim me një Duart Rokitë në studio. Olsi. Duhet ta hapur se s'bën, se nuk i dihet asnjëherë. Se kam futur ke recipetat. Vajtje. Vetëm vajtje. Vetëm vajtje. Se me këndorë, ngjajsi. Jo, jo. Eja Olsi, duke qenë se Olsi nuk e kishte biletën e kthimit, ka ngelur edhe tre të tilla brenda shtëpisë. Ja pra, ngjarje kesh, prandaj po komendoj. Faleminderit, faleminderit. Olsi, Ledion, futa aty brenda me një tërsëllëm. Putha dhe rozën, kë putha, se mbaj mend. Ku se marr mend ti, unë ta marr mend. Isha më. Putha e Romeon, pra. Mhm. Çfarë ndodhi? Si ishte? Besoj që publiku e di më mirë arsyen përderisa ka votuar dhe daljen time. Si e përjetove ti? Unë dua të di përjetimin tënd. Pastaj jo, përjetimi im unë respektoj çdo vendim publik. Jo, për jetimin tënd gjatë këtyre, gjatë qëndrimit aty brenda. Do me thënë, ne shpesh, Arbri ka bërë batuta në primet e kaluara, duke thënë që ore, është akoma Olsi aty, ti ndërkohë në përgjithësi ke qenë disi tërhequr, nuk e dashur të përfshihesh. Me thënë, pse ishte ky përjetim i të jetuarit në Big Brother? Jo, nuk është se pata në përjetim, me thënë drejtën, po nuk e ndjej, as nuk e kam pas kur pozicionin tim ndoshta dhe kjo ka qenë ndoshta, po them gjëja që mu personalisht, po mendoj unë tani se publiku e di më mirë, nuk mund të ndërtoj një protagonizëm të detyruar, e kam të pa mundur për ta bërë atë. Protagonizmi gjithmonë e kam marrë me diçka që unë di të bëj shumë mirë dhe nuk marr dot protagonizëm detyruar sepse dua të marr protagonizëm. Unë thjesht jap mendimin tim aty ku duhet, jap perceptimet e mia se si mendoj unë që duhet të jetë një rrethan ose një debat, po kurrë nuk kam qenë nën po them ndikimin që unë duhet patjetër që t'jap mendimin tim. Nëse nuk ka qenë nevojshëm, atëherë mendimi im nuk ka qenë nevojshëm në një debat. A ishte sport për ty, Bigu? Duke patur këtë natyrën që sapo nuk besoj që pata kohë për ta menduar këtë nëse ishte sport për mua apo jo Big Brother. Se koha aty është... Pasi koha ishte shkurtër dhe nuk pata mundësin që ta kuptoj tamam nëse ishte sport për mua apo nuk ishte sport për mua. Kush mendon nga aty brënda që po merë një protagonizëm që s'ka pse ta marri? Kush të duket, si me thënë, më lojtari nga ata që ke takuar brënda shtëpis? Unë besoj që të gjithë janë duke marë protagonizëm në një loj forme që e njojnë formulën e Big Brotherit e din që... Shiko Ledion, them vërtetën, të gjë e kam sinqert nga ana ime, protagonizmin e detyruar nuk e marr dot, duke marr parasysh që fal Zotit, gjërat që kam ndërtu në jetë i kam ndërtu me shumë forca dhe Big Brother i ka treguar që jep mundësi shumë banorëve që konkurrojnë pra brenda Big Brotherit dhe kjo dallohet te konkurrentët duke pas dëshirën e protagonizmit për të qenë sa më afër debateve, sa më afër lojërave ose situatave që ndodhen aty brenda. Unë vetë nuk e luftoj këtë gjë sepse për luftë protagonizmi e kam shumë vështirë të shkel personalitetin tim. Kuptova. Ori.
Unë do kisha dashur që ta kishte atë biletën e kthimit të Olsi, edhe do kisha dashur shumë që të merrte sot një mesazh dhe ndoshta ti shkonte deri në fund sfides për të kuptuar a ishte sport apo nuk ishte sport, që nuk ishte Olsi që prisim, që të na bënte më shumë për të qeshur, që të krijonte më shumë atmosfera, kjo është e vërtetë. Megjithatë, ai e ka treguar veten e tij profesionalisht jashtë, që ja ka dalë më së miri, na bëj qeshi. Aty brenda Big Brother është i paparashikueshëm dhe një sfidë për gjithë banorët, kam kaluar shumë mirë. Për fatin tim të keq, unë 50-60% që janë aty, se u shkrija në ajer kur boni këto muhabetet, që unë kam 3 vjet që e njof, kam 4 vjet që e njof, unë 60% aty i kam një jetë që i njof. Dhe... A janë njësoj si që një nga jashtë? Besoj që po, ato që i kam më tafër, pak të në Juli dhe Romeo, janë po ato që unë njof dhe jashtë. Okej, okay. Arber? Ojco, të tani unë mendoj që realisht ti je një nga artistet më të mirë që ne kemi. Faleminderit. Në Shqipëri. Ashtu si shmendoj, unë kam takuar ty 2-3 herë. Po. Dhe mbaj mend që nga takimet tona, të paktën unë ke lënë një shije që ti je njëri shumë i gjallë. Mbaj mend ti administroje, kishe 20 veta staf kur jemi takuar bashkë. Dhe mënyra se si sillesh, që kishe çdo gjë në kontroll, kjo ndoshta më rriti edhe pak pritshmëritë për ty. E qartë, po. Sepse nga çdo takim që kam pasur me ty, më duk si njëri që e dominon situatën, je i shkathët, di të bësh humor, të shkon humori. Dhe kam pasur pritshmëri tjetër dhe disa herë madje kam ngritur pikpyetjen që Big Brother, më fal që të ndërpreva Arber, faleminderit për fjalët e mira, po Big Brother nuk funksionon në bazë të asaj çfarë ne ndërtojmë, është në bazë të asaj çfarë ti lufton. Unë nuk kam luftuar kurrë për dhënë iden time apo mendimin tim. Gjithmonë e kam dhënë aty kur duhet dhe kam ndërtuar ato gjëra që duhen. Atje është një luftë shumë e fortë për çështjen e mendimit, cilët unë se kam po them, do shta mund gjaj disi e rënd, po ta them, po nuk e kam pas kur njetë fatin për me luftu për me dhënë mendimin tim. Gjithmonë e kam pas gjithmonë apsirën time për me ndërtu gjërat që kam ndërtu. Po, oh, po ti e di e ku po futeshe? Po, absolutisht. Për mua ishte prov dhe prova, pra përderisa unë nuk isha, ajo gjë që unë kam ndërtuar jashtë, ma atë gjë që ndërtohet brënda, publiku nuk e do këtë lloj gjëje që ndërtohet brënda, ma atë që është jashtë. Të rojë suksese. Faleminderit shumë. Onë si për ty, unë nuk kam një klip me më të mirat. E di se ishte shkurt, edhe më të ashtë në qënë planet. E qartë, e qartë. Nuk është e pa mundur, me gjitha të di që ke kaluar momente shumë të bukura aty brënda. Mund të jesh rinjohur me disa personaje të cilët i nje shumë një real, për gjithashtu dhe ke njohur të rinja aty brënda. Unë për shumë duhet të them se nuk ke patur mundësi të shohësh, Meri u prek shumë për largimin tënd. E di, po më sepse qau shumë për Gabrielen, pastaj kur ike dhe ti tha pse më ikin vetëm mua. E di pra se sa ish un sa po filloja, do të thon, kishim këto momentet e para të dashurisë me Merin. Por ishte e pamundur dhe por çdo moment doja i thash që të kemi një takim ku të kaloj Rikja afër që të realizojmë.